Mirë koft kjo naj po, si naj ta quajmë po. Fol e Vlad, fol, çelu, çelu, po, hiç mos gje mërzi. Jo, mërzi, po më në mu, pe morra vesh për njerëzve që edhe e kam një farë si hall, si me quaj jo hall, po problem familjar. Hall? Po. Çfarë halle? A është bile na pak halla? Jo, ha, hall. Hall. Aha, hall, aha. Po, brek, brek. Fol se po të ndër. Po, një, e kem një farë operacioni dhe çka me bu. E morra vesh që juve po më jepni pare. Po, unë jam 10.000 euro po më mu. Unë jam i aratisën për me ju nimu njerëzve. O ti djalë tash, ti s'po më dukesh që je axhami. Jo, ti pjekun je. Po. Do të me di do sene, ha? Po, i di, me di, po. E çfarë halli the që pate? Një operacion kem diçka një fëmijë në familje me bo, e po më vyn një 10.000 euro kam e çu ti. Oh, bre po më dhem ka e fëmija, po më dhem ka. Po, tash, sa dhe të zotit mirë se vjen, Po jo, po na jem të krijum për që ta me nimu njoni tjetrit, me ju gjithë, me e bo një të mirë. Goja shumë, goja shumë. Demek ti, je ardhë 10.000 euro me lyp, po. Po, për një 3 muj besoj i kthej, aty. Ba ti djalë qëre, me muj me t'i dhanë, muj me t'i dhanë, po Ti I pjek më në furrë, si në furrë që s'më kanë shti, po. Po dukesh, po, jo, unë tash e kom hallin që duhet, është këtu pak një. Ja, po, e di unë, se kum pyet, unë, pyeta, po, e di, po. Për sa the 3 muj? 3 muj ditë unë besoj që Unë t'i jap, t'i jap se i kam aty, edhe jam për me nimu gjithkuj. Qashtu? Po, tash mas 3 mujve ty të bjen mi kthy 12.000. Do të po shkoj qështu 7%. Ma lirë se në bankë e ki këtu. Po. Ama, s'po kam qef me pas masanej probleme se Jo, problem. Jo, po dhe kërke djali mire. Nëse dhe hallin e pas kërë gjatë më. Ej, për tonë duhet Për i me, gjithë shka me bo. Po, të thët, për 3 muj, 3 muj ditë, po. Të binë 12.000. A murëm vesh? Po, mësë po. Jo, mos u habit. Jo, se të kam etë, diçka naltë në krye, kështu u habita. Fore, më me konë edhe kjo. Qyre se tash a mush hajna. Ma as bankomatit nuk pi besohet, e që tu po duhet mi rrugën e parë. 10.000 the. Ma e dorën. 1.000, 2.000, 3.000, 3.000, 1.000, që ku i ki 10.000, e Ishalla be djallë mas pari, ti nuk i vënën aty, edhe më edhe djali ishalla ka sukses aty. Jo, veç deshe me thonë që se qyre gjithçka Gjithçka pa bon makinë ditë sot. Sa met mi besu kërkuj. Kërkujna, që ai kanë thonë, ai këmisha, këmishës, Po, është një farë. Edhe ti dike ti dësene, se edhe une nuk i moj bash i konë se më ka bon vaki të li farhojni, Po, e di. që kjo, si ka shku feqie kërkuj. Atëherë, faleminderit shumë. Do të se, veç pak, ta moj me emnin, që shte e po të emnin? Ha! Kush? O, djallë. U bon 3 muj që nuk je lajmëru hiq këtu. Ej, kum kallzu edhe atë dit, i vogël si, senet i din, a murëm vesh? E më vlla! Po i po! Po e e të që tu. Qyre më vlla? Po i po. Para 3 mujve, apo, apo e man men atë djallën që e pa të prunti në derë këtu? Ai, po. Që tha diçka një operacion, jo një fëmijë, jo, he. Nuk i besohet se të kërkuj hiq. 3 mujshin e ka kry Nuk ka lajmëru hiç. E, a di shka babës? Mm. A po shkon ti te te aj edhe që e selam? Po, më Po shkoj. A e pa? Po, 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 po. po. Qaj për operacion që mu. Qaj që ke? A i kanë kalu tre muja? Tre muje sot ditë? Jo, që 7 ditë. Jashtë tre mujshit? Jo, jo, ka përcy tre mujshin, që ta kum bon sabër se i kish pas për fëminja, ti? Po, u bo. Ta tjerë fëminja jenë. Hajde. Opa, Tunxha djeta. Si je? Djeta. A mujte? A je rahat? Baba, më qaj, kanë kalu një 7 ditë pi 3 mujshit. Po, e di, e di, po... Veç të, veç të marrim këtë... Veç më... Veç... Këto... Veç, veç ka? Që, hini më, këto dy vite jo dhe... Po më... Mos e harro që të selam baba të ka bo selam. Dhe të i bën, hini mrena. Dhe të i bën selam shumë. Hini për mrena, hini mrena, ec mrena. Klient i nderum, keni met me nënshkru këtu edhe këtu, ju lutem. Në ndërkohë faleminderit që keni përzgjedh bankën tonë, National Bank. Shpresoj se do të ndaheni të kënaqshëm. Faleminderit. Një kopje vjen për juve. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Tjetri ju lutem. Tjetri. Mirë dita. Mirë dita. A një lok? Jo, jo, faleminderit. Ju jeni Jahir Gashi, apo? Po. Uh, zotri Jahir, National Bank ka shqyrtuar kërkesën tënde për Flexi Kredi dhe me qenë se i për... Më fal, çfarë fal? Për Flexi Kredi, Express Kredi, kredi të shpejtë që po, na mundëson vetëm National Bank. Po, se dje letrat, po, sot, po. Meqenëse shtëpia është në emrin e juaj, po. në vlerë 150.000 euro. Edhe toka. Si dhe toka, një hektar në vlerë 50.000 euro, ju plotësoni do të thotë gjitha parakushtet për të marrë kredi 100.000 euro. Veç çka duhet bëni, është të nënshkruani këtu dhe këtu. Ku? Këtu, këtu dhe këtu. Qëtu, ha? Po. Qëtu? Edhe këtu. Dhe kopjen për ne. Qëtu? Po. E, tash me këtë letër, kërkesa është aprovuar, ju mund të tërhiqni te kolegja të hollat. Po këto, a? Faleminderit që keni përzgjedhur edhe një herë bankën tonë, ishte kënaqësi. Tjetri ju lutem. Po do të çto është? Po, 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 çi? Çka? Pa që të me tua? Po, po, po. Baba, pse s'po shkojnë në shtëpi tuën? Hajde, po, po, se hinë mrena, se nesër, që do, të, të shojë, po. Çka? Vetëm mos kqyr, hinë mrena, çka po kqyr? Vetëm mrena.